jashtë zakonisht të mrekullueshme. Të mrekullueshme. Ju pritëm edhe me kamerë, mo. Ti e dinë që kime shku të si tali, mo. Qa ti the më shoferit? Jena për Kosova, edhe pytja jo në sot është, po të hypësh në autobus, qëfar do i thoshe shoferit për zbritje? Si do të zbritësh? Ma thjeshtë. Ma thjeshtë e më saktë, ha? Qa do thoshe? Faleminderit. Faleminderit. Po. Pa i po shkonë, s'po në alët. A, s'po në alët, të lutëm. Të lutëm në alët, ku do në alëja? Jo. Mani autobusin. Sti gjo, vaz, sti gjo. A i sti fare i shkemi. A ti të regoj? Që jo, do me falësh, jo mund të ambyllësh atë. Oke, a do me të regoj? A di shka do të në thanë? Par punë si në sjebi këte dhe vitë. Po të shpunë, edhe në Shqipëri, edhe në Shqipëri, edhe në Tiranë, unë e jetoj në Tiranë. Qa duhet i thimë ne shoferit? Po. Nuk e bre pjë dy në mirë. A, qa duhet i thimë? Mund të bërë pjëtë edhe njërë. Stacioni ku duhet të shkoj, unë duhet shkoj të spitali. I lutë, pa, mund të marrë, a ka stacion për të spitali? A, e kap jo. Po, ti e jojo, po ti e dinë që kime shku të spitali, po. Qa ti thimë, më shoferit? Edhe njërë bre pjëtë. Si do i thuash, shoferit autobusit, kur kime shku në stacionin e caktuar. Po. Kime shku në spital, qësh do të kime zbrit? Po shoferi e di vetë, vla, jo në alojë stacion, pëse duhet i themu? Po e di kondukteri, di thu, dhe kondukteri e bëm pagesën, jo të shoferi. Jo, atje ku të shpërës, a di shka do t'i thonë? Përmër stacioni, jo në shumë e thjesht. Jam për të shkuar në spital. Shoferi ta? Faturinë. Shoferi nuk o t'i flasë fare, unë do komunikoj vetëm me faturinën. Po, dhe faturinën... Pa jo është në fund atje të autobusit edhe po djemë pika jote këtu mund. Do t'i bije... Mire keni, bo, bo. I liu pasili rëtëm, rëtëm, nuk po hini në mes. A dhe qaj do të thënë? Të lutëm, ka zbritje. Që ka zbritje? Po ka zbritje, se do të zbresë është ti, a po kuptan. Edhe që kjo është i thjeshtë, që se e thjeshtë? Se ne nuk u morën vesh, nështë të problemi. Shqip, shqip. Komunikimi dhe në të në... Pytja tjetër është, pse në gjybja ka kajtë ndarsme të fatushit kure ka martu djallin me gjybjen? Ajde, po! Ne jem duke kërkuar qëndrën, na kërkuar qëndrën. Qëndra është drejtë. E të në i kytet duar, në me kemi të duar dhe kaqë. Juru i zoti, jeni shumë. Gjithashtu, gjithashtu. Keni arë për vizit Kosovë? Keni arë nga Tirana vizit Kosovë? Keni arë nga Gjirokastra dhe keni arë për herë të parë në Prishtinë. Për shtypje të juaja për Kosovën? O, jash zakonisht të mrekullueshme. Të mrekullueshme. Ju pritëm edhe me kamerë, mo. Jash zakonisht të mira. Shumë të respektuar. Nga ka bërë për shtypje që shumë edukat. Seriozisht? Për zotin. Motra jeton në Angli, unë jeton në Gjirokastër. Për zotin, po. Dhe... Po t'i për mundësia me jetu në Kosovë, Prishtinë. Do t'i bleni një banese dhe jam t'i shqinë da. Do t'i kërësit, me kërësit. Po t'i bleni një pyte, sa kushton një banese një njëse, unë jam duke menduar këtë që. Janë shumë lirë, shumë a lirë se njërë kërësit. Sa pakan shumë, se unë vajta të pësullisja disa gjëra do qudita. Ullën pim kafet, hangëm dhe një pitë, edhe kur tha 8 euro u qudita. Isha duke i dhënë leka koma se ne...